Përshëndetje të dashur shikues të emisionit Igbin Albana. Mirë se erdhët edhe këtë javë me mua Kreshnik Ibrahimin këtu në televizionin të 7, duke falenderuar televizionin të 7 që na ka dhënë këtë mundësi që të sjellim këtë emision të diasporës që ju dedikohet pikërisht juve gurbetçar kudo që na ndihni. Faleminderit shumë për djalmoshat e të 7 që kujdesen për regjinë dhe kujdesen që mbarvajtja e emisionit tonë të arrijë kudo që ka shqiptar nëpër botë. Gjithashtu një falënderim shumë i madh shkon edhe për ata që na mbështesin e që janë sponsorat tonë. Do doja të falenderoja sponsorin tonë general, Hazrolli Unternehmens Group, kompania në München që bën ndërtimin e shtëpive të banesave, ku mund të gjeni edhe të gjitha llojet e materialeve ndërtuese. Ju që kërkoni punë anë mban Gjermanisë, mos harroni klikoni www.hazrolli.de. Gjithashtu një falënderim tjetër shkon edhe për Sinanin GmbH, Strassenbau në München, i cili shtron autobanet e Gjermanisë dhe mban emrin shqiptar. Gjithashtu faleminderit shkon edhe për sponsorin ton, autoshkollën Gjevat Qerimaj në Stuttgart, e që është vetëm një autoshkollë e licencuar në Gjermani që ju mundson që të mësoni dhe të merrni patent shoferin në gjuhën shqipe. Gjithashtu faleminderit shkon edhe për Fana GBR, kjo kompani në München që ju mundson të gjithë juve që dëshironi të hapni një firmë, Shtoja Erklärung, Buchhaltung, ku dhe mund t'i gjeni të gjitha llojet e Versicherungen. Mos harroni pra Fana GBR në München, aty janë të gjithë shqiptar. Një falënderim shumë i madh tjetër shkon edhe për sponsorin e orave Canon. Këtë orë që shihni në dorën time mban pikërisht simbolin ton kombëtar dhe është marka e parë e orave në treg. Mos harroni porositin www.canoniwatchet.com. Gjithashtu faleminderit shkon edhe për Hotel Queen në Tiranë, e që është hoteli që na mundson dhe na përkrah. Gjithë ju që vizitoni Tiranën, mos harroni klikoni Hotel Queen dhe do ta gjeni këtë hotel komoditet dhe çmime shumë të lira. E gjithashtu për fund një falënderim shumë i madh shkon për kompaninë Potera nga Stuttgarti, këtë kompani shqiptare që bën solar dhe Heizung Technik. Gjithë ju që doni ta renovoni shtëpinë apo ti kryeni këto shërbime, mos harroni, ka vetëm një emër, Potera. Të dashurit e mi shikues, duhet i falenderoj sponsorët sepse ata bëjnë të mundur që çdo javë ne t'ju argëtojmë të vim në shtëpitë e juaja. Gjithashtu do doja të falenderoj edhe miliona shikues të kanalit ton Igbin Albana që na mbështesin, na përkrahin dhe na shikojnë për çdo javë edhe këtu në T7. Dashurit e mi, ashtu si që kam premtuar, unë çdo javë edhe në këto kohë vështirësive, për asnjë moment kam udhëtuar qindra e mijëra kilometra për të sjell emision që t'ju sjell juve në shtëpitë e juaj këtë emision shqiptar. E këtë javë, siç e shihni, kam udhëtuar në Nürnberg të Gjermanisë. Këtë javë kam zgjedhur që të kem një diçka ndryshe në emisionin tim, bëhet fjalë për sportin, bëhet fjalë pikërisht për atë që e dojmë ne më së shumti, e që është futbolli. Për të folur më tepër për futbollin, unë kam vizituar këtë javë në Nürnberg të Gjermanisë një menaxher të futbollit i cili merret me talentet shqiptar, që i mundson ata që të udhtojnë drejt klubeve dhe të arrijnë drejt rrugëve të suksesit. Këtë javë kam vizituar një shqiptar të mirë në kompaninë e tij që merret pikërisht me këtë. Bëhet fjalë për Rahman Kiçen, një djalosh nga Prizreni që këtu e 7 vite ka hapur një kompani për t'i mundsuar të gjithë talentëve shqiptar që t'jenë yjet e futbollit. Do jemi me të në një intervistë ekskluzive. Mos harroni, ku tjetër, Igbin Albana. Të dashur shikues të emisionit Igbin Albana, siç e patë edhe në intro të emisionit, unë këtë javë kam vizituar në Nürnberg, kam kënaqësinë që të kem një menaxher të futbollit, sepse siç e dim, tek ne në Kosovë, sidomos edhe në shqiptari, një nga sportet tona të dashura, aq më tepër tashmë që Kosova ka marrë suksesin dhe hovin në futboll. Këtu kam nderin që të jem në Nürnberg të Gjermanisë me një shqiptar që është pikërisht në fushën e menaxhimit të sportistëve dhe të menaxhimit të talentëve. Bëhet fjalë për Rahman Kiçen. Rahman, mirë se erdhe në emisionin Igbin Albana. Mirë se u gjetëm. Faleminderit Kreshnik për mirëardhjen. I nderuar, je nga Prizreni,
jeton që shumë vite në Nürnberg si menaxher i futbollit. Na thuaj një herë Rahman çu të erdhi kjo ide edhe nga një shqiptar që të bëhet një menaxher futbolli. Po, më së pari na vim një familje të futbollit. Baba ishte qenë një futboller më të mirë në Kosovë. Ka luajtur vitet e gjata në liri të Prizrenit në Kosovë. Domethënë vetëm e ke prej ardhin prej rrymës së futbollit dhe prej sportit futbollit. Çashtu. Mandej e vendosëm në vitin 2013 të firmosim një firmë të hapim futbollit me licencim të menaxherit të FIFA-s dhe në vitin 2013 e firmosëm firmën. Në 2013 domethënë hape firmën e menaxhimit për futbollist. Po, që quhet KA Sport Management. Sport Management. Në vitin 2013 çelëm edhe si atëherë vazhdom filluam me një lojtar të Kosovës, sot çelun në klubin e madh të Turqisë në Fenerbahçe. Lojtari i parë ishte Vedat Muriçi, me atë e filluam. Domethënë e fillove Rahman këtë si thush këtë menaxhim me një yll të futbollit siç është Vedat Muriçi. Çfarë? Lojtari i parë kon Vedat Muriçi, atëherë e morëm në vitin 2013, e çum në ligën e parë të Turqisë. I eci fati deri sot erdhi edhe sot gjendet në klubin e Fenerbahçes. Sidomos kemi edhe lojtarë shumë të tjerë, shumë të talentuar. I kemi afër gati 30 lojtarë në kompaninë tonë, në kontratën të KA Sport Managementit. Kemi në Gjermani, edhe këtu në Gjermani kemi shumë lojtarë që luajnë edhe në Bundesligën e Gjermanisë, U17, U19. Edhe sidomos na i kthym talentat që janë me talent shumë të mirë, nuk e marrim çdo lojtar. Domethënë kompania jote Rahman synon gjithmonë që të ketë talent edhe t'ju japet mundësi që ti transferoj nëpër klub. Ma thuaj Rahman, sa është e vështirë mi gjetë këta lojtarë, domethënë këta talent? Është shumë e vështirë se nëse flasim për Kosovë, në Kosovë është shumë e vështirë talentat për t'i gjetur, se në Kosovë këto talentat nuk mujnë, për shembull, talentin për me kallëzu çfarë talente shumë kanë. Është ndryshe kur e keni një lojtar këtu në Bundesligë të Gjermanisë, sikur me pas në Kosovë. Kosovë është shumë e vështirë, këtu i kanë kushte shumë të mira. Talentin shumë ma lehtë po mundesh me pa. Domethënë Rahman, ndryshojnë talentat me ata që na i quajmë Kosovë talenta me ata që janë të rritën këtu. Pse ndryshojnë? Pse është ky ndryshim? A është niveli i stërvitjeve ndryshe, apo është klubi, apo është përgatitja fizike, apo kush është? Tonat. Për shembull, këtu në Gjermani e kanë krejt saktuar. Orarin e hajës pijës krejt e kanë, për shembull. Në Kosovë këto kushtet nuk i kanë qatë shumë, është vështirë për lojtarët e Kosovës. Na i kemi pas edhe këtu në prova. Në Bundesligë të Gjermanisë kemi pas 7-8 lojtarë për Kosovës që e kena provu. Shumë vështirë i vike, se s'janë mësu. Stërvitja shumë e fortë, ngajnë shumë, atëherë fuqia nuk videl botë lojtarët e Kosovës. A është kjo Rahman që ndoshta ka një farë frike kur ndeshen me këto klubet e mëdha, apo është ndoshta për një meç ashtu që shpëthu përgatitja fizike? A ka ndodhur për shembull që ndoshta edhe nga emocionet lojtarët kur i keni sjell këtu që ti provojnë, ndoshta edhe dështojnë në provat e tyre? Kemi pasur për shembull, kemi pasur një talent shumë i madh u flitka në Kosovë, se talenti shumë i madhësh. E kemi pas 2 raste, një rast kemi pas në Galatasaray të Istanbulit, në Turqi, edhe një rast këtu e kemi pas në Gjermani këtu në Nürnberg. Po flitke që lojtar shumë i madh, shumë i talentuar. Shumë i mirë, edhe ti shkove e more. E prum deri këtu kur duni në stërvitje, djali hupi. Tash pse u bë kështu? Po tha Vasaramos po diçka më thon, nuk po muj kret u fshjell djali. Edhe çfarë ne atë kemi pas edhe në Galatasaray, po është më edhe për neve keq. Ka e marrë si talenti më i madh i Kosovës. Vjen e prezanton te klubi si talent mirë, edhe kur vjen këtu domethënë
nuk ka mundësi me shpërfaqë ndoshta. E mandej janë shelin edhe dyrt lojtarëve të tjerë. Sigurisht, sepse një shembull i keq atëherë ju pe vini si lojtar më i talentuar prezantonin Galatasaray për shembull, po dem stërvitje, po ja nis lojën si miqësore për bën lojë mandej çka pe presin çat talent nuk po vjen me kallzu. Është friga, është ndrimi i vendit, ndoshta emocionet. Mandej s'po mund marrë, çfarë është problemi i madh. Ramon, sa është e vështirë ditë të sotit me konë një menaxher i futbollit, domethënë është më tepër ndoshta më marrë edhe me futbollista shqiptarë. Është e vështirë një gjë aty. Shumë e vështirë është, shumë tepër e vështirë është se puna e menaxhimit është e vështirë se ka shumë menaxher që s'janë licencuar, s'kan punë në farë firmë, e mundon kishe si menaxher me punu, pi mashtrojnë lojtarët. Po këtu dashta me dalë që ka shumë raste për shembull edhe në Kosovë, në vendin tonë, në Kosovë dhe në Shqipëri, domethënë ku shumë të ri ose të reja që janë të talentuar aq më tepër në fushën e futbollit, domethënë bin gracke mashtrimit edhe ka shumë prind që japin edhe pare që më qunë për klube edhe tek e funit ju del një mashtrim edhe ata nuk shkojnë kur dikon. Na thuj pak për këtë temë, Rahman. Kemi pas shumë raste, edhe pi Kosovës, edhe pi Shqipërisë, edhe pi Maqedonisë, kemi pas shumë raste që ndodh që prindit edhe para kanë paguar për të ndihmojnë lojtarët të rinjët, të fëmijët, sa më shpejt të dalin për Evropë, po ato mashtrohen. Edhe parat kanë paguar, mane po na thirrën neve çka mundëm me bobo. Unë gjithë sidomos gjithë jam të thonë, punoni me menaxhera që janë të njoftun, që aja kanë firmën, që janë licencuar, që kanë kontakte me klubet e futbollit. Çfarë lojtarë kanë, cilën lojtarë kanë që jashtë, cilët lojtarë kanë afruar një klub të mirë, ato këqyrni. Po është një punë shumë e vështirë si menaxher me punu, se shumë shpejt këtu mundesh si menaxher, që më thonë, se shumë ka të këqija. Po. Mundohesh i pastër me net, e shumë pak ka. Për shembull, 20% 30% janë pastër që pastër punojnë. Të tjerë janë mashtrues. Mashtrues janë shumë mashtrues, unë i kisha luajtur prindrit të mos ta habitin. Domethënë të kenë kujdes. Kenë kujdes. Rahman, ti ke kontakte shumë të mëdha me shumë klube, domethënë qoftë në Evropë, qoftë në Gjermani, qoftë në Turqi edhe në shumë klube. Na thuj, si vihet deri tek ti ose sa është e vështirë një talent me ardhur tek ti. Domethënë ti ke kompaninë tonë KA Sport Management, domethënë që njerëzit mund ta gjejnë në internet. Si është forma e dur për shembull nëse neve po na ndjek një talent ose po na ndjek një prind që ka një djalë talent ose qoftë edhe në Gjermani këtu ku jena, qoftë edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni, si është rruga për me ardhur deri tek ju? Ne kemi kompaninë, unë jam pronar i vetmi në kompani, do të thonë, siç thuhet ortak nuk kam, jam vetëm në kompani, po bashkëpunëtor i kemi afër 10 bashkëpunëtor i kemi. Që bashkëpunoni gjithë kohës? Në Kosovë kemi 2 bashkëpunëtor, njëri Petrive është vllau, Gazmet Kiqe. Që është në Prizren? Që është në Prizren, mandej kena edhe dritonin e kemi, edhe ajo është në Kosovë. Turqi kemi 3 bashkëpunëtor. Domethënë janë bashkëpunëtorët atje që i keni për kontaktet e juve. Edhe skautat, edhe këtu në Gjermani kena 3 bashkëpunëtor. Mas mirë ti cilën vend, ne kemi edhe në Ballkan ne kemi një bashkëpunëtor. Domethënë pi cilët vendit tjerë të lajmërohen, atëherë na e japim atij ku cilën vend është, nëse është në Kosovë, vllau ose gazmend shkon e viziton, bisedon. Nëse është në një lojtar interesant që mundet diçka më arrit me talent të madh, mandej ecim deri kur vjen puna të unë është pak larg se çfarë shpejt nuk normalisht sepse ka filtrime që kalohen deri tek ti. Çashtu. Rahman, na thuj ti më the pak më herët që ke një 30 lojtarë dikon që i ke në menaxhimin e kompanisë që janë gjithkund
në për Evropë dhe në botë. Turqi, në Gjermani. Në Turqi, në Gjermani. Më thuj, sa është e vështirë që ti sjellësh talentat e Kosovës këtu për një mundësi, për një trajnim ose diçka, sepse duke pas edhe fakti që na kufizojnë vizat. Qysh funksionon kjo me ardhë një lojtar, nëse ju e gjeni atje, ai shkon ftesa nga klubi apo nga ju, si ja mundson një gjë tjetër? Talentat e Kosovës se janë për shembull për Gjermani, atëherë ja mundson edhe klubi edhe na si ka sport management, ja përgatitim krejt letrat, vizën, kërkesën që e kemi marrë për klubit, i thirrëm këtu, mandej dalin në për prova, mandej bëhet hapi i dytë. Për shembull, për Turqi, nëse janë lojtarë të njoftun në Shqipëni, talent i madh që luajnë në Super League, që kemi pasur edhe shumë raste që i kemi çuar në Turqi, atëherë ndryshohet puna. Nëse është një lojtar që ka luajtur në Super League të Kosovës ose të Shqipënisë ose të Maqedonisë, atëherë na i kemi datat, i kemi krejt që mundemi në programe të shikojmë. Janë për shembull, kemi do program si për shembull Boy Scout, është një program shumë i madh që mundëm atë lojtarët një ka një krejt mi analizu statistikat tonat me video, me krejt mundëm atë mi këshyr, atëherë edhe puna po na lehtësohet. Asi lojtar është ma kollaj pak për me qu në Turqi ose në vende tjera. Sa është i vështirë, Rahman, kontaktet me këto klube, me klube të mëdha dhe me këto, na thuj pak ç'është funksionon, se për neve që nuk e dim, domethënë shpeshherë ndoshta na duket pak e pamundshme që më mri dhe aty sa janë komunikuese dhe sa është kërkesa e klubeve që mi gjet talentat e ri. Është një gjë shumë e vështirë, është e vërtet kontakte shumë të mira do të më pas. Me fitu një besimin e klubeve që na kemi investuar këtu 7 vjet. Nuk është një kohë e shkurtë. Në këtë 7 vite kemi bo bashkëpunime të mira me klube, kanë besim për atë arsye që na e kena pak ma lehtë. Normalisht, sepse është kriju besimi i dy palëve që e dihet kur ta bjen Rahmani një lojtar, dihet që ai nuk e prish imazhin e vet edhe sjell një lojtar të mirë. Sidomos kur po flitet për shembull në Turqi, po flas më shumë kemi quajtur edhe në Turqi më shumë të lojtar kemi quajtur në Turqi. Aty pse në Turqi, Rahman, desha me të pyet, a është më e lehtë për shkak të mungesës të vizave apo cila është? Të gjitha. Se për shembull lojtarët e Kosovës edhe Shqipënisë që kemi anës tonë, janë më afër ligës Turqisë. Domethënë niveli pak më afër është për shembull liga e parë edhe Super Liga e Turqisë. Domethënë këtë nivel këtë Kosovë që kanë në Super League janë për mua që mendoj më afër ligës së parë të Turqisë. Kur e bën atë hapën e madh për shembull, që ka nuk bë lojtar tjerë që ai kam, atëherë vjen hapi për Super League. Një lojtar me marr pi Kosovës për shembull kemi raste shumë pak që e kanë marrë pi Kosovës direkt në Bundesligën e Gjermanisë, në Bundesligën e parë ose ligën e dytë. Në Gjermani, sepse niveli është mundem me thonë se 10-15%, ma shumë jo. Për në Gjermani. Po për Turqi e kena pak ma letë se edhe në ligën e parë të Turqisë mund pi këtu i të lojtarët me qurë, pi Kosovës ose pi Shqipënisë, pi Maqedonisë. Atëherë po lehtësohet edhe puna jonë. Nëse është një talent i madh atë në Shqipëni që i ka bën ndeshjet në Super League, atëherë edhe ma kollaj po. A mendon Rahman që kena talenta në Kosovë? Cili është mendimi yt? Mendimi im është që në Kosovë ka shumë talenta. Edhe sa mendon që janë klube duke ecë drejt asaj rruge që me shku me një rang me shtetet e tjera? Na kemi arrit në kohë të shkurt shumë kemi arrit si Kosovë, kemi arrit shumë shpejt kemi arrit në futboll, si edhe reprezentacioni i Kosovës ka arrit edhe shumë gjëra të mira. Talenta ka në Kosovë shumë, po duhet me përcjell mirë. Kushtet janë shumë pak. Me pas kushtet më të mira, ndoshta kishim pas mundësi me prodhim talenta edhe më të mira. Edhe shumë, edhe më shumë. Ne kemi deri sot pi Kosovës si vjet për shembull në dimën e kemi quajtur një lojtar Oltion Bilali, shumë lojtarë i talentuar
Nga cili klub ka qenë në Kosovë? Nga Gjilani. Gjilani dhe Mura me shumë në Ballakesir, në ligën e parë të Turqisë. Unë po besoj që ka me qenë një talent shumë i madh. Ka me arrit shumë. Po është një lojtar që punon shumë. Nuk po kryet puna vetëm te menaxheri. Puna kryet te menaxheri dhe kur kryet puna? Puna e menaxherit kryet kur deri mbi në stadion. Deri sa është brenda në stadion. Kur në fush u kry puna e. Ato ai do të me kallzo vullnetin, kvalitetin, shpejtësinë, teknikën me punë. Do të thonë s'jam dorën tonë më. Atëherë ai do të shumë me punë që me kallzo veten që do thonë, okay, kam dëshirë, jam me vullnet. Atëherë po kryet punat e lojtarit. Mandej e kemi për shembull për si vjet kemi pas edhe transferimet e reja afër 3-4 lojtar, kemi një ose 2 nga Kosova, edhe nga Shqipnia kemi 2 ose deri në 3. Edhe këto transferet kanë më kry si vjet, inshallah me emrin e Allahut besoj që kanë më kry edhe këto transferet. E kuptoj. Rahman, nështë këtë njerëzit janë kurioz me ditë, puna e një menaxheri a shpërblehet edhe a është fitim prurse si punë? Në fillim duhen shumë të investoni, si në çdo punë, mandej ka dalë përfitimet. Vinë edhe përfitimet. Bon edhe përfitimet edhe të mira bon, vetëm me kohë. Shpejt kur gjë nuk po bëhet. Investoni mandej ka dalë. Atë ka dalë edhe kthehet ai kontribut që keni investuar. Që keni investuar. Dashur shikues, jam këtu me Rahman Kiçen në Nürnberg, një menaxher futbolli interesant nga ato që ka po më thot dhe nga rruga se si shkohen talentat edhe se si gjejnë talentat. Pra ju tash e keni një adresë, e keni një vend se ku të drejtoheni gjithë ju talenta ku të që jeni, shiqyr e kena dikon që kujdeset për këtë pjesë dhe uroj që talentat shkojnë nga Kosova dhe t'i shohim në përfushat e mëdha. E na kena me vazhdu prap me fol me Rahmanin këtu në Nürnberg edhe për shumë lojtarë që janë në synimin e tij edhe klubet të cilat ai do i dërgoj, po vetëm me njëherë pas një humori edhe një pjesë të shkurtër marketinge. Mos u largoni, Vizient Albana. Kthehemi pas pak. Tiger, pa më ndole. Ka dole. Allah razon. Apo i erdhe. Që shjam bacë une. Mirë se kena ki ardhë. Mirë se të gjeta bacë. Unë jam tigre i Deshanit me 8 marë. Ja, të njojmë. Edhe një bismet Zeshijaj për Iglozjanit. Mirë se në erdhen për kështatin tonë. Kapë që të troj. Ka dalë një kohë e të kjenë shosh? Iglozjanit. Iglozjanit. Iglozjanit? Pa qëti Iglozjanit treks. Pa, qëti. Një Iglozjan e kena në? Ja bre. Pa krejtë valojnë. Ta po shahojnë. Isme Zeshijaj Iglozjanit. Bash. Midisi nga shtatit bot. Bash. Shrikja servisin se troj vërë shtat. Këfezesh, kjo këfezesh. Kjo është kapë që të troj. Ka se mu do kishe keqeze se jo Iglozjani me vota veç keni punë. Ja, s'kem punë me vota. Tu ke punë me kjere. Iglozjani të shonit që unë majnjo. Shosh, po të punë dhe herësëm doli i Deshanës boc. I Deshanë që unë jem hera parë si po e shonë njët Iglozjanit, si pas ka autoservis të vetin ja unë jem, si u krejt Iglozjani boc. Veç një për ministrinja, veç kryetar të komune, Allah.
Po të vi ka njëra pak ullje, po s'pondja. Shqyër lajk vlëzjanit i joni, rap Tiger, mos kokë edhe ti aroni. Falim nërës dhe ti Tiger, shka të qiti kësede? Rap t'ju marrë me lyp punë, boc. Ty me lyp punë të na? Po, rap me punu, boc, se që kjo kriza të shirë shbo shtjela, her po ka, her s'po ka. Ku ka marrë krizë për Glozjan? Ja, po se jo s'kini kriza. Ja, la, mirë se ka për zotit, tash janë nisi nga... Ha, mashallah i koft, se trojin nga shtatë, Ismet Zeshir Robert Bosch Trase, non. Ku e merë mi pas Tigrin në vëkstat o bu? Unë e kom përvoj, ti Ismet, e pundu... A ki pa eksperiencë kështu, a ki punu në esan? A ki punu në esan mekanik? Qëshune, ja rani jam kur ta kom najshune askoni një zetshre. Po, doj, dëshjoni s'kan din shka keri me koni. Ti ku kë specialist mërë? Normal, boss, ta rregulloj. Kur ta ndresha unë Rakovice ndoj, t'ja ngarkojshim 4 pogolita me drum bishkë. Ja, bre. Normal, boss. Ti veç kallzo mi haletet e punës mu, edhe ku kena mi anish. A vazhdoj pra katone? Merë ishtu majnë dorë ti? Ja, bra, fila. Sa është kjo 22-sha, sa është? Qa është 19 22-sha, dishka? Ta posh, hoj. Hajde, Jaron, jem ka të kam jashtë. Hajde, mirë se vjetë. Ta posh, hoj. I glëzjon, po, vedma. Ta posh, hoj. Hajde, o ka du shumë që jem, hajde. Posha, horin, boc. I ta posha, hoj. Riki? Tigri dhe qarin dhe ka ardhë? E ka njetë të ashtë kështë po shijet me punu me ne. Tigri, boc, këto. Tigri? Kjo njëftaj. Aha. Vetë Tigri. Ta posha, horin. Kjo punëtori... Ku je marë Tigër? Që shje mëra je mirë. Pra i ki punë mëra. Ratëm shumë. Mërë mas mu ligë mërë bukë. O të unë shumë t'i zhanicin, o hete t'i zhanicin mërë. Ku shfar dore t'i zhanicin. Dole, po të si për zoti o shumë. O, ka dole, o, po, rëpje. O, ka dole. Tigër më stanë. Jo. Riki ka me të informu për kejtë të për punë që aki me O, kry. O, mërë botë këtë moshku dhe mësoj unë. Ta posha, oj. A di shka, është dalë jo? Sone ashtë ashtë në duke më shku. Ani botë. Do të sigur të më leshe. Do të sigur të jenë. Ani botë, se unë e rrujë. Ko e mësoj zanotën e koqës, jo. O, kry, botë. Hajtë mësu. Nëse kine e problem, hajtë atjetër. Kry, shef, se qëtash po më duke të unë. Mos o brengos se merë në onë me të botë. O, kry, hajtë krajë ljumë. Hajtë Hajtë ka një shmirë. Buklan më friqër lamelen rë. Buklan mëra jeti që ajta dhe verzije i moshëm. Shumë i mërë se ta shina në Gjermani, shumë i Moskavë. Po mëra këse dhe këtu e kemë qashtu njejt, a i grojnë punë të bëto. Qështë mëra jo. Te bëto, ti grojnë punë të bëto. Et bëto. Tigër, ama i lesh që aty. I lesh. Ja Buklan, lesh. Ko. Marë Buklan, shka s'ka bo Gjermani, boc. Shejka. Rëp na 2 le kep të mjellim e 2 trampa speca e 1 mollar të shesim krejt katonit i thojnë shka ka mo. A shërë këto kamaron kere, kamaron aeroplana, gjithë shka boc. Jaroni, Buklan. U hajde Tigër. A janë Buklan edhe kere të mënshëm si kur njerës ta. Pa i Tigër, kjerë si në sonë një burë. Me zemër, me kom, me dur, me shpinë, kejti ka burë. Ja, bre. Edhe shtas mund, bëzë do të me ditë ku me i prejkë. Buklan, ku i ka kërnik të kjeri? Tigër, krajnik t'i ka, ku t'i qelsh haubë në motorit, në altë, me e pa motorin që aty të borë, si përshyrë që gjithë dhe ceva, ketë si krajnikë. Ja, bre. Po, pash. Kur se pas në ditë, Buklan. Ja, Tigër, këtë me ditë. Buklan, ndohë për shamull kjerit, miro dërgja pula, Buklan. Tigër, bësa për dërgjë nuk e divesh, o dro me u kop nej buba, nej mëra, nej pleshta, ma i dhesh Tigër që tjetër. Dhesh tjetër që? Po. Që Buklan, ku Buklan? Zaher, kur se arroj Buklan, Zaher ajo askone jeme ma pat kop dërgja pula, se ja pat apon shërri ne unë s'ta qëj që të pula klësh, diri njës të do të zakë që aty e shumë,
Prej asoj ditës më ka po dita s'kona jeme, po, s'ku farte kom dasha, s'koni një zeshe doj, kur desha midis dëshjanit, jarani jeme ti frim shagaz, remusat kur baj Qysh i kishin lung, qysh i kishin krejt lung, doj dëshjani ngoj, e hekshin lung prej goje, tu këshyr. E ti shpet. O, jarani jem, që se kom pas shpet, kur ka pas këtë tigri askon jarani jem, vokshi kanë pas vetëm kërre kalit, bele ato pazine i kanë pas kërre në kalit. Dhe në dishka tjetër. A me i por dona ti? Dona që e buk janë kapi. A, mirë. Shka më ky? Shof sigar. Shka e bo më kështu? Shka e bo më kështu si më shti në gjak? Ja, bre. Bre, shka jam ka shumë dishka si zinë, ne unë të në kam do. O ti të kje boj bret më rëdu? Ja, më valoj. Pasha zote, me bo me të po këta gjermonësijet e në kështu që i thoi një pas kanë morë pëndor të beja frike. Ja, bre. Po e shtira krejt ma që të në uspo këtu e lyp një qenë zdoj, ka dal një farë dafti që Që me borqisat të volim punë dhe me nej libre burri dhe jo në bro s'po bre. E buklan. Mos o kesh marë buklan. E buklan. E buken, apo keni bo të punë. Tiger, mirë ka dorë zoti, po ka pun bo. Prej mea. Po që besa zoti, mirë. Valli, ko bas këj glazjon si doj këtu, KFC estroj doj, mitisin nga shtati doj, halali ko tha, po vinë shqiptarë bërë. Ka punu bo që me va, ke shqiptarë që ka e në tingo sotit me rëthin në vinë, në nërojnë. Normal. Për nërshpi, të në kanë të lajtë. Po shërëp mërë po klenë që se kanë morë vesh adat një mbirgit e se kanë morë vesh 8 minjenit mëjna, si ko ka kjo autoservis shqiptarë këtu, se rëp kanë me të bon si ko ndasëm, rëni desha tjesë normal bot, ma mirë të shqiptari se sa me shku të Gjermani. Tiger është kollaj marë të shqiptari me në reskjerin se me shqiptari të shqip. Normal, mirë është vesh. Të Albani është flerë. Albana. Mirë është vesh. Veresinja po lëshani janë. Besa, nuk ka shqiptarë që s'punon veresinja. Qare, bukur pa punu e veresinja se me bo mos me punu e nuk bjenë më kur se nashta si kosa, anë. Normal, ma mirë bos të shqiptari jarani jam se sa të Gjermani për një shmegav zonë 5.000 euro ati. 2.000 euro Tiger t'i lypë Gjermani, ta bën një kështu, ta bën tragike, se merë vesh, që qërë duhet Tiger. E, a e krym shtë o po klenë. Tiger shto e krym, po vazhdojmë të një tjetër, s'ka shumë e zërë. E kjesë të më kohë që t'i pikome. Qa, styje se neve pora, mësy që ne jemi. Heste me kërë tjetër, shë e bo shqiptarë një. Hade, votës në. Ua Tiger! Ha, po klenë. Apo mi prek që atje dhe kobla nga pek se pëndohet të t'i ma zhuaj s'tu hidraulikin i me. Kobla? Po. Ko janë marë të kobla? Jo, i kom 2 kobla që të buklenë, cilën? Po, prek e një unë në burë. Gjotat shmojt buklenë. Prek e qmojtën. Shmojt. Prit. Pula ku që tu një kanë të halili bujta vramë qiti kafe pashin qërë, mund që shkuni për bite. Qëto. E gjitha buklenë, qëto shmojtën që. Prek e burë. Okej, me mi qitë bateri buklenë. Qitë bateri. Rreth e dëshjonit. Rreth e dëshjonit, inshallah. Rreth e dëshjonit. A mi prek buklenë, a joj sigur. Ani buklenë, që jo kry. Buklenë. Buklenë. Buklenë jo pështu dhe bukel. O, do Buklan. Shka bune Buklan, e di që jasë hoqja s'ka me t'lo. O, Buklan zeza. Shka preke po to? Ka pështu dhe Buklenë. Shka ki prek? Rëp nuk prej ka kush jo rëp. Qështë i prek e tjeda? O rëp shkinjet e kanë prej. Shkinjet? Mamar Buklenë, mamar
Marine, du hast sehr gut heute geschafft und du lernst sehr gut Albanisch. Bravo! Und jetzt fängt man an mit Herr Schmidt oder Student Schmidt. Okay? Okay. Fein. Heute die Thema ist gleich, so wie für Marine. Thema ist Liebe. Liebe. Aber Albanisch Dashuria. Dashuria. Ja, mach mal so. De. Ura. Urithi. Romania. Roma potash dosh dashuria. Roma, dashuria. Nichts lachen bitte, lass es ihn konzentrieren. Gehen wir weiter. Ein anderes Wort, Albanisch, für Liebe ist Ljotska. Ljotska. Otako Ljotska non è tu. Och jag till mamma hånger mot Ljotska, kom jag hångrar såna Ljotska. Ljotska. Ja, wenn du siehst du ein albanisches Mädchen, du sagst Ljotska. Herr Schmidt, ce știu ce să este te corski me vom femen și ton japoneze. Das musst du nicht sagen. Geh mal rein. Spiriti. Ja, Spiriti. Ah, genau so. Spiriti. Gehen wir weiter. Eine andere albanische Liebe-Wort ist... Herr Professor, kann ein bisschen leiser sein, bitte? Bitte leiser. Lass es ihn konzentrieren. Syniam. Syni. Auge. Bun, Auge, ha? Syniam. Bun. Für Beispiel sagt man so. Synia. Mit mehr Herz. Synia. Syntemi, tkom dashni, tkom ljuč, tkom dashni. Kom dashni, kom ljuč, kom dashni. Gut. Kopf schwarz ist und pum dunkel chato porse. Che c'ha fatto? Rushi. You are Rushi. Ja, das Rushi musst du nicht sagen. Rushi. Rushi. Nichts an Rushi. Rushi, comme c'est rost, comme c'est spie. Rușiem, cum și rost, cum și stupid. Für Beispiel, du rufst eine albanische Mädchen und so sagst, Ljoska jam, kom dashni, syni jam, Ljoska tau. Ljoska jam, toshnasni, Besser machst du Handy aus. Dann lass mal das.
sing's mal für Beispiel Student Schmidt, sing's mal eine albanische Herzliebe, so eine Sing. Herz? Ja, Herz, sing's mal ein Lied, albanische Lied, was ist für Liebe. Okay. Mach mal so. Okay. Probier mal diese beiden Filfe, das ist schön. Okay. Semarova, Semarova. Masteje, Masteje. Masteje, Masteje. Uterbova, Masteje, Ventenharova, Masteje. Uterbova, Masteje. Semirtova, Masteje. Ojo Meritova, Semarova, Masteje. Semarova, Ty Masteje. veç pak kishe bo mas meje. Și costumă mama Masteje. Ojo, mas meje. Masmi? Ojo, mas meje. Masti, masmi. Un marova masteje, ty veç pak kishe bo mas meje. Masti? Masmi. Probier mal mit mir. Okay. Semarova, Semarova. Masteje. Masteje. Uterbova. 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 Masteje. Masteje. Ventenharova. Masteje. Meterhava, Masteje. Ty veç pak kishe bo mas meje. Kishtes baba, Masteje. Jasmiro, Semarova. Semarova. Masteje. Masteje. Bisschen Atmosphäre. Uterbova. Uterbova, Masteje. Ventenharova. Meterhava, Masteje. Ty veç pak kishe bo mas meje. Ti kesh pas tu mamas peje. Oj. Ty veç pak kishe bo mas meje. Ti kesh pas tu mamas peje. Ha, bravo. Ha. Jes probier su tu. Hajde. Tu Markova. Tu Markova. Masteje. Tu Markova. Učespova, Masteje. Tu Markova. Marine, sagst du das? Uterbova Masteje. Uterbova Masteje. So. So. Sagst du. Uterbova, Masteje. Richtig. Jetzt kannst du die andere auch richtig sagen? Masteje. Ventenharova Masteje. Metenarova, Masten. Ich schau was nun, wie sie kommen verkrückt. Das muss man nicht sagen. Das muss man nicht sagen. Für Beispiel. Sagst du diese Mädchen? Sagst du die? Ja. Sagst du, te dois chance mir. Tu dois schon s'unir. Ja, te dois schon. Te dois schon. Comme Sammer. Kom sen. Ljuschajem. Luchka jämer. Bravo, genau so. Bravo, lass jetzt packen, musst du nichts. Okay. Genau. Jetzt für heute, wir haben das Okay. schon fertig gemacht. Okay, Professor. Hörst du jetzt diese albanische Herz da drinnen? Ich spüre es wie bei den Zeichen hier. Genau, das habe ich ja auch gespürt. Super. Jetzt spüre ich es auch Herz, Liebe, überall. Überall. Freut mich sehr. Sehr gut, Herr Schmidt. Nichts vergessen, nächste Woche, du musst du bezahlen, ja? Kein Problem, Herr Professor. Marina, du bist gut, sehr gut. Du hast gute Note heute und du auch hast du gute Note, Freunde, hast du hier gekommen und du nächste Woche 200 €, weil ich habe so viel Energie gegeben bei dieser Es ist kein Problem, Herr Professor. Dieses Mädchen muss beeindruckt werden. Oh, super, danke. Tschüss. Danke. Marina, tschüss auch. Danke. Tschüss, wir sehen uns. Nichts vergessen, ne? Semarova. Semarova. Masteje. Masteje. Uterbova. Masteje. Uterbova, Masteje. Bravo. Danke. Bravo. Ce что, poți? Medicon,
Fitohen paret. Ta farsa var det. Dashur shikues, rikthym pjesën e dytë të emisionit Pas ti humori uroj të ketë pëlqyer e do vazhdojmë prapë të flasim këtu me Rahman Kiçen në Nürnberg të Gjermanisë, që është menaxher i futbollit. Gjithë ju që nuk e keni pa pjesën e dytë, është një menaxher që ka afër 30 futbollistë që menaxhon nëpër klube, një shqiptar që ka arrit goxha shumë ti shpërfaq talent edhe ti çojë nëpër klube dhe në adresat e tyre. Rahman, na thuj, kush janë synimet e kompanisë tonë edhe a ka ndonjë talent nga Kosova që jeni duke e shikuar për ndonjë transferim ose për ta dërgoni diku në ndonjë klub që ta propozoni? Për transferimet, si thash edhe më parë, 2 transferime kemi më pas nga Kosova. Ato do të kryjmë 2 transferime. Po kemi edhe 2 lojtarë nga Gjakova që luajnë në ekipin e KF Gjakovës. Këta na kanë afru vllai, na ka afru, ka pas shumë kanë shku edhe i kanë shikuar këtë lojtar. Flitet për Lirim Ibrahimi edhe Dafiniz Brahimaj. Janë sipas raporteve të vllavit janë shumë të talentuar dhe unë do ta mësoj si vjet në ver në ligën e parë të Turqisë që të dalin në prova dhe do të shohim nëse arritin do të bëjmë hapin e dytë me këtë lojtar. Do të thonë që ti dërgoni atje, ti shikoni fillimisht krijohen kontaktet edhe pastaj i dërgoni. Do të afrojmë këtë mundësi, se raportet janë kanë shumë të mira për këtë lojtar, për këtë 2 lojtar. Thash mas mirë se thash ti afroj këtë kusht që të bëjnë të provat në Turqi. Atëherë do të shohim nëse e kallëzojmë veten. Normalisht do të ndorin e tyre. Edhe inshallah e arritin këtë sukses. Na thuj kush janë lojtarë që i ki momentalisht në Turqi nëpër klubet, edhe na thuj disa nga emrat që i ki në menaxhimin e kompanisë tonë K&A. Në kompaninë tonë janë 3 shqiptarë janë shtë në Turqi. Si thash edhe më parë, Oltjan Bilali është në Ballakësi Sport të Turqisë. Është portier. Jo, është lun mes fushor lun krah, është një lojtar 18 vjeçar. E kemi çu si vjet në dimën. Mandej portierin e kemi është e vërtet edhe portierin e kemi Gentian Selman. Sepse kam pa në faqen tuaj të internetit. Gentian Selman është një portier shumë i talentuar. Kam arrit shumë edhe në klube të mëdha, ka kërkesa të mëdha. Kanë kallzu klube të mëdha. Ku lun momentalisht? Lun në Turqi në ligën e parë në klubin e Menemen Sporit. Menemen Sport. E kemi çu vitin e kaluar në ver, e kemi po transferin. Po në klubin e njëjtë kemi edhe një lojtar Prizrenas, si edhe unë i preferoj ti. Do të thonë veni ton. Kemi flitet edhe për David Domxhonin, është qendërbrojtësi i majt, që ka bën një ka pas në gatin afër 8 lojë. Në këtë 8 lojë shumë bukur, shumë mirë ka luajtur dhe edhe ai ka pas oferta, do të ketë edhe më shumë oferta. Të dyjat flitet edhe për Gentian Selmanin, edhe për David Domxhonin. Këto 2 lojtar kanë oferta dhe kanë pas edhe më shumë oferta. Mendoj që këta do të ikin në këtë ver, inshallah. Do të thonë do ecin për edhe në klube të tjera. Në klubet të mëdhaj, mundet edhe Evropë më konë, mundet edhe në Turqi në Super League më konë, po janë talentet shumë të mëdhaj. Do të thonë ka pritshmëri në futboll. Si po shihni edhe ju kemi talentat edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri. Që besoj që kanë me hecë dhe kanë më bëu emra shumë të mëdha të futbollit. Ramon, jemi tash në kohën kur këto kohë nuk ka pas pak shumë ndeshje edhe nuk janë zhvilluar për shkak të kësaj sëmundjes që kena pas, por tani pritet shumë shpejt është edhe markata e qyshtiret edhe markata kur ndrohen klubet, si thosh edhe bëhen transferimit. Në rast se dikush është i pakënaqur te klubi tina, a mund t'ju drejtohet juve për një klub tjetër? Mundet. Nëse është një lojtar që lun në klub, mundet të na thirrë në telefon. Nëse kemi mundësi, mundemi të ndihmojmë. Edhe t'ja mundsoni një klub tjetër? Qashtu, mundemi të mundsojmë. Pra, që shpo e sheni krejt talenta ju ku të qeni, mos harroni, kena një shqiptar që
na qona ne kënejnë për klube, e kena Rahmon Kiçen që mundet me ja gjetë një rrugë, sepse e di që në Kosovë ka shumë talenta edhe, jo vetëm në Kosovë, por edhe në për klubet e Gjermanisë që ndoshta janë në ato klubet dhe nuk ju ofrohet asnjëherë një mundësi me shku më tepër. Rahmon, jemi gati në fund të emisionit, kush do ishte mesazhi yt që ja u dregon klubeve të futbollit ose gjithë talentave të ri, gjithë futbollistëve, edhe shikuesve që na ndjekin. Për talentat vetëm kam një palë dhe vetëm të punojnë. Dhe më thonë vetëm punë. Punë natë e ditë. Që të shohim pak e dritë. Vetëm të vazhdojnë me punë edhe ato do të arritin. Mos të ngutën, talentat, çka janë talentat dhe mirë ata çdo herë kanë arrit. Mos të ngutën. Unë vetëm mund të më thonë mos të ngutën, mos të thirrën çdo kun, ne të presin ne të vinë menaxherët e njoftur, mos të ngutën. Le të presin momentin e duhur. Qashtu, mas mirë të është. Rahmon, faleminderit shumë që ishe në emisionin tim. Të uroj shëndet ty edhe kompanisë tonë, edhe uroj që të gjesh talenta sa më shumë, shkon në Kosovë, të lutem, se këtu nështë kanë mundësit më të mira, shkon në Kosovë, shkon në Maqedoni, në trojët tona shqiptare, por edhe në Shqipëri edhe jep ju mundësi këtyre talentave të ri që të gjejnë një klub që edhe natë një me krenar pse jena Alban. Dashur të mi shikues, këtë javë isha si që pot në Nürnberg me Rahmon Kiçen, një menaxher futbolli. Ju përshëndes gjithë juve që na ndjeket, kudo që na ndjeket, shqiptarët e mi që na ndjekni nëpërmjet televizionit të shtatë, kësaj dritare të madhe që flet shqip kudo nëpër Evropë, që viziton të gjithë emra shqiptar, çdo punë tema shqiptare që t'ju sjellim në ekranin ton dhe t'juaj sa më shumë shqiptarizëm dhe sa më shumë vlera shqiptare. Deri javën tjetër, mirë takofshim nga unë Krishnik Ibrahimi, ik ben Albana. Shihemi javën tjetër.